Deklarata e papritur e Kreshnik Spahiut zbulon dhuratën që ka marrë Luzim Basha për të futur në listë një deputete. Zyra Luzim Bashës nuk i ka pëlqyer deklaratat e deputetit Tomor Alizoti dhe për këtë arsye ka vendosur që ta sulmojnë. I shkreu e Aliancës Kuqezi Kreshnik Spahiu i ka dalë në mbrojtje Alizotit duke ironizuar Luzim Bashën. Spahiu shkruan se është më dinjitoze të mos shkruash fare libra si Tomori sesa të vetmi libër në jetë që publikoi në jetë Luzimi, Misioni Im, i a shkruajti tjetër kush dhe shpërbleu me futje në listë deputete, pjesë nga shkrimi Spahiut. Gjithsesi, është më dinjitoze të mos shkruash fare libra si Tomori sesa të vetmi libër në jetë që publikon në jetë Luzimi, Misioni Im, i a shkruajti tjetër kush dhe shpërbleu me futje në listë deputete. Beni dhe Tomori janë 10 vjet më të mëdhej në moshë se Luzimi, por 50 vjet më të rinj referuar mendimit dhe intelektit të tyre krahasuar me njeriun i cili ngjan më plak se Saliu. Në shterpësin apo impotencën e mendimit politik në Shqipëri. Ai është i veçantë në llojin e tij, por me një karakteristikë që do të harrohet shpejt pasi ta flak Saliu, sepse ndryshe nga Beni dhe Tomori, ky nuk di as shkrim dhe as këndim politik. Të gjithë do themi, na ishte njëherë një manekin që na e bëri peshqesh Saliu.